Vetëm pak kilometra larg zhurmës së Shkupit, mes maleve dhe heshtjes së Karshiakës, ndodhet Koliçani. Një fshat ku koha duket sikur ecën më ngadalë. Një vend ku tradita ende jeton. Jo në muze, por në rrugë, në shtëpi, në kujtime dhe në njerëzit që vazhdojnë ta ruajnë atë. Që në hyrje të fshatit, pamja të lë pa fjalë. Nga njëra anë, shtrihen malet që rrethojnë këtë trevë, ndërsa nga ana tjetër, hapet pamja e gjithë qytetit të Shkupit. Një kontrast mes natyrës të qytetit, mes qetësisë dhe zhurmës moderne. Por historia e Koliçanit nuk jeton vetëm në peizazh. Ajo jeton në zemër të fshatit. Dhe për ta kuptuar më mirë këtë vend, duhet të dëgjosh nga vetë banorët e tij. Perit Sulejmani, arsimtari i matematikës dhe fizikës në shkolla e fshatit Koliçan-Jepën, përndryshe i vendit tu, Koliçanasi. Hajrun Rexhepi, me profesion jurist, përndryshe mirëna edhe me bletari dhe me apiterapi. Mes shtëpive të vjetra dhe rrugëve të ngushta, banorët kanë krijuar odën shqiptare, një hapësirë e ruajtur me përkushtim, e mbushur me gjësende të vjetra, veshje tradicionale, vegla pune dhe kujtime të një kohe tjetër. Por në iniciativë kemi filluar, por edhe të tjerët para me, kemi filluar të mbledhim gjësendet e vjetra, ka iniciativa të ndryshme për një themellimin e një shtëpie të kulturës në ish objektin e komunës afër shkollës këtu në fshat, që të jetë një vend ku të ruhen traditat, vlerat, mënyra e jetesës, mjetet bujqësore, veshmbathjet dhe gjësendet që tregojnë për jetën e këtij fshati, por edhe më gjerë, sepse plus minus i të rejoni kanë të njëjtën kulturë, të njëjta tradita që kemi edhe ne. Mesazhi më i mirë do të jetë mund të them edhe është kjo oda, si pikë e parë. Kemi edhe disa shtëpi të vjetra ende që janë funksionale, mund të them, po teku edhe Hajruni mirë do të ishte sikur se vjen në përdorim ai objekti që kemi ne afër shkollës, adaptohet edhe është shumë më efikas edhe vendi është më mendoj se është më i përshtatshëm për këtë sende. Në mënyrë institucionale. Po normal se ne deri tash folim ne vetëm me vetë kontribut. Nëse bëhet në mënyra institucionale nëpërmes Ministrisë Kulturës, shembull, nëse mund të lidhemi, kemi ndihmë, mendoj se edhe do të jenë edhe reliktet edhe me mjet artefakte të ndryshme që ekzistojnë, që mos humben, se vetëm se koha vetëm ngadalë është duke i shkatruar ato. Domethënë të vihen sa më shpejt edhe të vihen në vendin e duhur që rinia ose gjenerat e ardhshme ta shohin se si kanë qenë mjetet, si kanë qenë disa mjetet pune që kanë mbijetuar, shembull fshat. Koliçani mblidhet në vendin ku duhet. Sidomos e kemi pas në odat, po vend takimi jon ka qenë edhe me ktepi i xhamisë. E kemi pas një kohë gjatë edhe kemi ndat e ruajmë me fanatizëm, aq e kemi ato dobimet, mbledhjet, edhe çdo send kemi pas. Përmendi pak Hajruni, shumë sende janë zgjedh brenda në atë konakun me ktepit, kështu thonë se nuk ka pas nevojë të intervenohet edhe prej pushtetit edhe pidiku. Ka funksionuar si një farë mini parlamenti i fshatit. Brenda saj, çdo objekt duket sikur mban një histori më vete. Fotografitë e vjetra, sofrat tradicionale, veshjet kombëtare dhe sendet e përditshme të dikurshme rikthejnë atmosferën e një jete që sot po zhduket ngadalë. Dhe kur banorët flasin për këtë vend, ata e përshkruajnë më mirë se çdo fjalë. Por kjo odë nuk është vetëm një dhomë e mbushur me kujtime. Ajo është një urë mes brezave. Një vend ku e kaluara vazhdon të jetoj përmes historive, traditave dhe kujtesës së njerëzve që ende e ruajnë me krenari identitetin e tyre. Në heshtjen e saj, ndjehet pesha e kohës dhe respekti i thellë që kanë banorët për rënjet e tyre. Një dëshmi e gjallë se historia e këtij fshati nuk është harruar. Që të duhet vendlindja, të duhet vendit të parëve, në njëri që harron vendin e vet, e harron identitetin e vet dhe
në vend të huaj jetë gjithmonë i huaj, të kontribuojnë në atë mënyrën e vetë çdo kush me mënyrën e tij, siç thekum njerëzit që na bëjnë krenar, siç e kemi Hasan Ramadanin, siç kemi Rufat Alilin, siç kemi bashkëshortarin tonë në Australi, Recep Idrisin, i cili ka qenë kryetari i shoqatës australiane shqiptare. Çdo kush në mënyrën e tij, qoftë ekonomike, qoftë në mënyrë të ndryshme të kontribuojë që të promovoj vlerat e këtij fshatit, por edhe të ndikojnë në ekonominë e këtij. Fshati Kuliçan duke qenë një fshat me histori të gjallë, duke qenë një fshat ku janë ruajtur vlerat historike, ku janë ruajtur vlerat kombëtare, vendodhja e tij i rrethuar me nacionalitete të ndryshme, popullata e cila me xhelozi e ka ruajtur këtë, sepse kemi qenë jashtë ndikimeve të tjera. Ajo ka ndikuar që të jemi ne ato që jemi dhe të vazhdojmë të jemi ato që kemi qenë edhe para 1000 vjetëve, inshallah deri në fund. Ne isha thonë se çdo kuliçanas me përjashtime të vogla, mund të them deri nuk e dia ka, edhe kur prezantohen edhe në vendbanime të tjera, sidomos në Shkup kur prezantohen, pika e parë kanë pikë lobët e kanë se jemi të Kuliçanit. Në rrugët e Kuliçanit ende gjenden shtëpi të vjetra të ruajtura në formën e tyre origjinale. Muret prej guri, oborret e heshtura dhe dyert e vjetra të japin ndjesinë sikur po ecën në një muze të gjallë. Një vend ku çdo detaj flet për të kaluarën. Dhe kur pyet banorët për këto shtëpi, rrëfimet e tyre e sjellin të kaluarën në jetë. Dhe ajo që e bën këtë edhe më të veçantë është fakti se shumica e kësaj trashëgimie është ruajtur nga vetë banorët, pa shumë ndim, vetëm me dashuri dhe respekt për vendin e tyre. Shtëpi si shtëpiza ka gojdhana, flitet se më të vjetrat kanë qenë diku deri në periudhë deri 300 vjeçare. Si vend banim është shumë i hershëm Kuliçani i Epërm, këtu kemi afër edhe Kalan, por edhe si pjesë e Kalas ka funksionuar edhe vendi i quajtur Qarshia. Sipas gërmimeve kanë arritur deri në periudhën romake, mirëpo ka indicje se bëhet fjalë edhe për vendbanim i lirë. Vendi si vend këtu ku ndodhet sot fshati është i cekur për herë të parë në shekullin e 12, në periudhën osmane, kur vjen Perandoria Osmane në bazë të numrimit të parë përmenden 25 shtëpi, në numrimin e popullsisë në vitin 1823, në 1832 dhe 33, përmenden diku 280 banor, dhe sot për momentin, si se cekëm, kemi diku 60 shtëpi statike. Për vendbanimet, vetëm duke shështuar se lëvizjet janë pozitive, gjithnjë edhe më tepër, përkundër neglizhencës së pushtetit si atij qendror dhe lokal, mirëpo fal vetë organizimit dhe funksionimit të këshillave në fshat, ku funksionojnë 3 këshilla, këshillin e ujit, këshillin e vakofit dhe këshilli i fshatit. Gjithashtu funksionon edhe një shoqat me emrin Karshiaka, e cila pritet të aktivizohet edhe më tepër në promovimin e vlerave të këtij fshatit, organizime të ndryshme, projekte të ndryshme, infrastrukturore, kulturore dhe çdo gjë që është për të mirën e këtij fshatit dhe rajonit përmëgjar. Ashtu si shumë fshatra shqiptare të Maqedonisë së Veriut, edhe Kuliçani bart histori të shumta. Por këtë trev e veçon edhe një emër që vazhdon të jetojë në kujtesën e banorëve: Mehmeti i Shkurt. Për shumë të moshuar, ai mbetet pjesë e rrëfimeve dhe gojdhënave që ende tregohen sot. Historitë për të përcillen me respekt dhe krenari, si pjesë e identitetit lokal dhe kujtesës kolektive të Karshiakës. Edhe pse koha ka kaluar, emri i tij vazhdon të përmendet, duke mbajtur gjallë një pjesë të historisë së kësajane. Bëhet fjalë për një personazh që ka jetuar në periudhën e luftës austriako-osmane, në periudhën gjithsesi në periudhën e djegjes së Shkupit 1689. Ka një legjendë
bashkëfshatari jonë më mirë e ka trajtuar këtë temë Hasan Ramadani në librin e tij Kusamet ose Ismeti i Koliçanit. Dikur, jeta në Koliçan ishte e lidhur ngushtë me tokën, familjen dhe traditën. Banorët jetonin kryesisht nga bujqësia dhe blegtoria, ndërsa fshati funksiononte si një familje e madhe. Dyert e shtëpive rinin hapur. Njerëzit ndihmonin njëri tjetrin në punë, në gëzime dhe në vështirësi. Traditat përcilleshin brez pas brezi, jo në libra, por në sofrat familjare, në odat e burrave dhe në kujtesën e pleqve. Jeta ka qenë fshati këtu mas 8 milion, janë marrë me bujqësi dhe blegtori, me kultivimin e drithrave, prodhimin e dëhonit, edhe gjitha kulturave tjera, edhe pemë, domethënë kanë kultivimin e deleve, kanë pas lopëve, dhive, domethënë në atë aspektin e blegtorisë. Këto kanë qenë ato degët kryesore, me këto edhe fshati mendoj se maksimumin e shtëpive, në kundi si mbas dhonave, 140 deri 150 shtëpi maksimumin e ka pas. Me një numër të madh banorëve, do them se kanë qenë familjet pak më të mëdha se sa sot, çdo familje të kundi parafarsisht kanë numëruar 10 anëtar, 12 anëtar, 15 tek më radhë, domethënë familjet kanë qenë shumë më të mëdha në krahasim me sot. Prej traditave që ka qenë dhe është i sistemi personal, por edhe i përkrahje të gjithëve, është tradita e odave, mikpritja e këtij fshati, sepse ky fshat pozita gjeografike ka ndikuar që ndërkund mbas gojdhanave të pleqve, ka pat përmi 20 shtëpi oda, të cilat kanë funksionuar me të vetmin qëllim pritjen e misafirëve në çdo kohë, ku çdo udhëtar ka qenë mirëpritur gjatë gjithë periudhës verore, dimrore, çdo nevojtar ka qenë i shërber këto. Edhe njëjta iniciativë flasim edhe një dorë përsëris me përkrahjen e të gjithëve, është edhe iniciativa e odës që çdo kush çka e njeh veten si koliçanas, por edhe don të njihet me vlerat e këtij fshatit, të jetë i mirëseardhur dhe të ketë një vend ku do të orientohet dhe do të ketë do kush që do ta mirëpret dhe do të flas për vlerat mirë, po edhe të qajnë dertat e veta për çfarë do lloj problemi që mund të hasin në jetën e përditshme. Do të thënë të rridhe dhe në sens se odat përveç se kanë pas aspektin e asaj pritjes mysafirëve, kanë pas edhe, si më thonë, edhe shërbimin e banorëve të fshatrave më të larta malore. Edhe ato kanë pas edhe kushtet për rrugtimi kanë pas shumë të rënda, edhe ka qenë domosdoshme që të bujnë tani natë këtu, si në shkuarje dhe në vajtje, kanë pas patjetër të jenë. Bile, këto janë shërbi, janë me ushqime me sent, po edhe kafshat i kanë pas të sigurta me ushqime me kryeptat. Sot, Koliçani jeton mes dy botëve, traditës dhe modernitetit. Nga njëra anë, fshati vazhdon të ruaj kulturën dhe kujtesën e tij. Nga ana tjetër, koha po ndryshon mënyrën e jetesës dhe lidhjen e njerëzve me vendlindjen. Koha moderne ka bërë vetë tash. Ka përparësi, po ka edhe mangësi. Folim tash ne edhe me produktet edhe me prodhimet që ndodhin këtu. Tash ato s'mund ta logjikojnë se janë 140 shtëpi, shembull, thonë 140 familje, nuk kanë pas të ardhurë tjetër përveç se me vetë kontribut, me vetë punën e vetë që kanë punuar në për, do të them, tokat edhe me blegtori që marrë dhe kanë siguruar ekzistencën. Sot rrit nuk e din prodhimin e shumë produkteve bujqësore, shembull, nuk e din llojet e ndryshme nuk kanë, sepse sot janë kushtet e më ndryshe për asaj, që kanë qenë atë sot mundësit janë më ndryshe, po folim me kushte shumë më ndryshe për atyre moshmeve. Folim për shumë sende që nuk i njohin, folim për disa sende që i kemi përdorur në deri vonë, themi në disa që jemi pak më të vjetër, edhe ajo mund të jetë ato nuk mund ta kuptojnë. Periudha e teknologjisë, jeta më dinamike, i bën normal reformat në mënyrën e jetesës. Dhe kur i pyet banorët sot, shumë prej tyre thonë se gjithçka ka ndryshuar me kalimin e kohës.
Dhe pyetja që mbetet është: a do të arrijë kjo trashëgimi të ruhet edhe për brezat që vinë? Sepse Koliçani nuk është thjesht një fshat. Ai është një kujtim i gjallë i një mënyre jetese që po zhduket ngadalë. Në rrugët, shtëpitë dhe tregimet e tij jeton një pjesë e historisë shqiptare të Karshiakës së Shkupit. Dhe ndoshta ruajtja e këtyre kujtimeve është mënyra më e mirë për të mos harruar kurrë se kush kemi qenë.